A i dhe shim, këshi me grushta të më gjujtë mu, gocës e këtit. S'kishte në gop me këte. A i dhe shi? Po. Doli vjehrra vetë, gruja vetë. Po. Shkum ke rajoni ne, policia s'na erdhi. Po. Shkum ke rajoni ne, ai shefi na boni denoncimin. Na boni. Ishte Sabau, ishte oficeri i policisë, na mori kallëzimin, e thritën edhe atë, por më pas është lënë i lirë. Po. I thritën të dy, Hajdar Memangën dhe dhëndrin e vet. Po. I thritën ato, deri në orën 10 kam qenë aty unë, ato erdhën e u futën mrena aty. Tashi më thanë më ato të policisë hik shpi. Na dhanë ato me shku. Te Instituti i Mjekësisë Ligjore, na provun edhe shenjat e dhunës, edhe tha do t'i çojmë prokurori. Pra, materialet policia i ka referuar në prokurori dhe tek Instituti i Mjekësisë Ligjore është konstatuar dhuna ndaj jush, i ka nxjerrë fotot në fakt regjia, po do doja të kishim edhe në wall-in qendror për t'i parë edhe specialistët, por dhe vetë të ftuarit. Pra, janë shenjat që ti ke dhe sot në ballin tënd. E ka bo me akull të unë, se m'u nxi balli krejt, grushta. Vetëm për, po, shiko, ju thoni që gjithë kjo histori ka një prapavijë 20 vjeçare. Po, po Edhe kur jetonte, edhe kur jetonte babai jonë, e futi këtë Hajdar Memagën, e goditi me shpullë mamin tim.